Më duhet kujtoj dhe këtu kush ka punuar për këtë vepër, përveç profesor Belmonte, e përshkurtor të katedrës, ka një dhe ishtë studentën Bina Martino, e përshkurt ka Lakarici, që bërë një tezi di vari volte, me dhe nga tezi saj që në zjarë gjithë fondi i informativ të vetës. Mos nga pak të gjithë, në një mendoj se bashkia juaj do t'ju të të komunet të nësenjerane, je vasë një varipopë në mos nga një, nëpse varipopë në ngështë të tjera të shkrytë të rëmbrejshë, në e gotë të fjesë të kërë rëmbrejshë, varipopë shkrytë si cipisë në këtu në guzat. E edhe sotë, është guzatësotë, me ju vetë në guzatësotë, që një vasë një varipopë në këtoj në këtë, si të fishë me nisë në varipopë. E është i këndëshme, e una cosa molto bella leggere la varipopë, perché uno spirito veramente semplice, colico, popolare. E così popolare che è diventato famosissimo e conosciuto in nostre comunità Brescia. Per cui le nostre comunità bashkirtone, gjan bashkia Brescia, bashkia Brescia, pse fjasin nga Brisht, e pse i një Brescia. Ma shumë herë edhe pse dhe gjitha ka dhëmë të Brescia, këndohet një copë, një pjesë të gjelës se që në Brisht Birje për i Popës. Gjithë pasionet që këndohet në Brescia, këndohet nasë, janë pjesë për i Popës. Shumë pasionet ka shumë Vasilje, shumë Vasilje, mëse në 10 vjetë prakë, kishe një të nevojnë, në në necesitar se të i për emëra udhëve, ca udhëve. E një udhë më të marë që kishe, që shpala me rjevun, një kushonë bërë i popës. Pse kishe më spulluar se pasiona që këtore që në Vasilje, ishtë një pasion populore që kishe mërë që në Vasilje, më ishtë një pasion. Ishtë pasiona që shtesë, gjithë sot të ndojnë e njohën që në Vasilje, si dhe të gjithë kërë të ndërpreshku njitet, që kishe shkruaj për bërë i popë. Në këtë do të më të apurë këtë libër, djeva së libër, e shqipën se i bubrojshë dhe so,